Keni dëgjuar në njerë për Republikën e Lirë të Liberland, e në fakt, nëse, le të themi, cilësohet si shteti më i ri, ai do të jetë edhe shteti më i vogël se Vatikani apo Monaco. Është një shtet i cili ka për president një businessman çek që në vitin 2015 vendosi në fakt që një parcel toke përgjatë Dumit të Danubit ta kthente në fakt edhe në territorin e Republikës së Lirë të Liberland. Përgjatë lumit Danub, shtrihet një parcelë e cila ka për masat afërsisht 7 km katror dhe është vendosur në mes të Kroacisë dhe Serbisë. Para shpërbërjes së Jugosllavisë, rajone gjysmë autonome brenda Republikës përdornin Danubin si kufirin e tyre natyror. Megjithatë, gjatë dekadave lumi ndryshoi pak rrjedhjen e tij, duke rezultuar që të dilte edhe kjo pjesë toke dhe që nuk ishte në fakt edhe pronësi nga asnjëri nga shteteve dhe mbreti një terra nullius apo toka e askujt no man's land deri në vitin 2015 kur vit Çetlishka dhe disa të tjerë e shpallën territorin si Republika e Lirë e Liberland. Nëse njihen ndërkombëtarisht do të bëhet shteti tre sovran më i vogël në botë pas Vatikanit dhe Monakos, në kohë që Konventa e Montevideos për të drejtat dhe detyrat e shteteve përshkruan 4 kritere për shtetësinë: një popullsi e përhershme, një territori i përhershëm, një qeveri dhe aftësinë për të përfshirë në marrëdhënie me shtetet e tjera. Liberland i ka plusuar të gjitha këto kërkesa që do thotë se teorikisht duhet të njihet si sovran nga komuniteti ndërkombëtar, por ai është cilësuar si një parajsë statimore në Danub me 1200 njerëz, një komb eksperimental i ndërtuar mbi parimet e ngjashme me ato që mbështesin kripto lutën, në fakt ka pasur shumë akuza në bazuar në këto parime. Struktura e vetme e Liberland tani për tani është një anije e braktisur peshkimi, por ka grumbulluar elemente të shtetësisë si një ambasad, një flamur, një pasaport, pulla, himnin, madje edhe para, dollari Liberland, një kriptomonedh. Serbia e ka hedhur poshtë në fakt Liberland si një shtet serioz, Kroacia e ka quajtur shaka, por në fakt ka filluar të kontrollojë kufirin, ndonjëherë në mënyrë edhe agresive. Kroacia ka mbajtur një blokadë detare, ka dëbuar, le themi, kolonët dhe konfiskon tendat dhe çantat e gjumit. Çdo sugjerim se Liberland mund të ishte në të vërtetë një mashtrim kriminal për fshehjen e të ardhurave të pataksuara ose ndonjë shaka, janë hedhur poshtë nga presidenti i saj, businessmani çek, Vit Çetlishka.